Ndërkohë që gjithë opinioni zinë për skandalin e Panamas që publikuan një rjeti tërë medias botërore, gazetarja e CNN-it Frida Gitis ndodhet në Tiranë. Pak ditë më parë ajo shkroi për Shqipërinë dhe shqiptarët, ku vlerësonte harmoninë fetare dhe shprehte bindjen se Shqipëria mund të jetë një shembull për gjithë botën. Ndërkohë, stuhia e Panamas e ka frymzuar për një tjetër shkrim, ku Frida Gitis paralajmëron rrëzimin e qeverive të korruptuara, të cilat do të bien nga dokumentat që do të publikohen. Pikrisht nga Tirana jo shkruan. Disa do ta zhvlerësojnë që ta zhdukin si çështje, duke thënë se është gjithë një keqkuptim i madh. Do t'ju thonë se është një furtunë në gotë ose ndoshta një teori e madhe konspiracioni. Mos i besoni. Shpërndarja e dokumentave të Panamas është një çështje e madhe, shkruan ajo. Frida Gitis thotë se skandali Panamas është një tërmet, lëkundjet e cilit do të vazhdojnë për muaj me radhë, ndoshta edhe vite. Ky mund të jetë edhe fillimi i fundit të sekreteve. Dhe të mendosh që sapo kemi filluar, shkruan gazetarja e CNN-it gjatë kohës që qëndron në Tiranë. Duke përfunduar shkrimin e saj, Frida Gitis shkruan: "Në një nga lëvizjet më pozitive të kohërave tona, njerëzit po përdorin gjithnjë më shumë informacionin për të shkulur korrupsionin. Ata tashmë kanë rrëzuar qeveri. Publikimi i dokumentave të Panamas shenjon një moment të rëndësishëm në këtë trend. Mos lejoni askënd t'ju thotë se kjo nuk është një çështje e madhe", përfundon gazetarja e CNN.